ndëruar shikues mirëmbrëma ju, përshëndes dhe ju ftoj të na ndiqni në këtë edicion informativ në televizionin e Prizrenit. Dega e PDK-s reagon rreth për zgjedhjes së drejtorëve në shkollat e Prizrenit. Përkundër paralajmërimeve negative, megjithatë komuna e Prizrenit do të shpërndajë dru për kategori të ndryshme shoqërore. Një muaj paraburgim ndaj të pandehurit nga Prizreni për rrahje në komunikacion. Dega e PDK-s në Prizren përmes një komunikate për medje ka reaguar rreth për zgjedhjes së drejtorëve dhe zëvendës drejtorëve në shumicën e shkollave të kësaj komune, duke akuzuar direkt kryetarin e komunës Myta Raskuka për shkelje të premtimeve për depolitizim të arsimit. Dega e Partisë Demokratike të Kosovës në Prizren reagon ndaj zhvillimeve të fundit në arsim në komunën e Prizrenit në lidhje me konkursin e ripërsëritur të drejtorisë komunale të arsimit për drejtore zëvendës drejtore të shkollave, si pasojë pazareve politike të përcjell nga fushat aparazhgjedhore. Ky veprim është një ndeshkim i radhës si qeverisë pa identitet Raskuka, i cili që nga ardhja në krye të komunës së Prizrenit nuk ka realizuar asnjë premtim të tij. Kryetari Raskuka përmes përzgjedhjes së drejtorëve nëpër disa prej shkollave të komunës së Prizrenit ka shkelur premtimet e veta për gjëja depolitizim të arsimit dhe po ashtu ka fyer qytetarët e Prizrenit, personelin arsimor dhe prindrit e nxënësve të shkollave të qytetit. Ai dhe hizedarët e tij përmbajnë përgjegjësi politike dhe qytetare për vendimet që edhe përmes këtij konkursi ta instrumentalizojnë dhe ideologjizojnë shkollën, tempullin e diturisë. Së pari u zhvillua konkursi dhe u publikuan të ranguarit në listën e përzgjedhur, por pas shumë shantazheve, partnerëve të koalicionit dhe militantëve të VV-s, ai konkurs u anulua. Pas përsëritjes së këtij konkursi, ditëve të fundit të skadimit të afatit ligjor u publikua lista përzgjedhurve nga Komisioni për Drejtore Zëvendës Drejtor, proces i shantazhuar nga një pjesë e këtij koalicioni të panatyrshëm i kushzuar me votimin e buxhetit të paralajmëruar për vitin 2019. PDK Dega në Prizren ton konceptin institucional të LDK-s si partner të koalicionit qeveritar të dalë me qëndrim të qartë politik për këtë proces të fundosur me pazarlëshqit politike e familjare. PDK Dega në Prizren e shqetësuar me këto zhvillimet antiligjore të këqeverisjes, do t'i ndjek të gjitha rrugët legale për të demaskuar pafuqinë e Mytës përballë militantëve partiak që udhëheqësit e shkollave i konsiderojnë menaxher të qendrave të vendvotimeve. Njoftojmë opinionin e gjerë se që nga sot do të fillojmë mbledhjen e shkrimeve për të thirrur një seancë të jashtëzakonshme të kuvendit të komunës për të debatuar për këtë temë të rëndësishme të veçantë, thuhet në fund të komunikatës drejtuar mediave nga zyra për informime Degës së PDK-s në Prizren. Komuna e Prizrenit, përkatësisht Drejtoria e Mirëqenies Sociale, pas angazhimeve të kryetarit të komunës, edhe këtë vit do të bëjë shpërndarjen e druve për ngrohje familjeve të shoqatave të dalë nga lufta, familjeve skamnore dhe institucioneve të ndryshme. Nga ajo shumë, neve po na mbesin ajo që e thash, rreth 30.000. Tash me 30.000, unë jam në pozicion që nuk mundem mi mbulu. Javën e kaluar, drejtori i mirëqenies sociale në Prizren, Fez Kabashi, kishte deklaruar për TV Prizreni se këtë vit, në munges të alokimit të mjeteve si pas buxhetit të miratuar për 2018-ën për shpërndarje të druve për ngroje për kategoritë ndryshme, do të ndihmoheshin vetëm familjet e dëshmorëve, një numër i vogël i atyre të invalideve të luftës dhe skamnorët. Por ai ka njoftuar të martën se të gjitha familjet e dëshmorëve, 150 familje të invalideve, institucione të ndryshme që merren me përkujdesjen e personave me aftësi të kufizuar dhe ato që ofrojnë shërbime për kategori të ndryshme shoqërore dhe një numër më i madh i familjeve skamnore se sa viteve të kaluara, do të jenë përfitues të mbështetjes me lënë djegëse në sasi prej 3 metër drum. Po, për fat mirë, domethënë njoftojmë të gjithë opinionin dhe shoqata të dalën nga lufta dhe gjithë shtresën e nevojshme për fitun nga kjo, kanë këllë i subvencioni i drejtorisë. Drejtoria do të hop, ka fillu procedurat së shpeti të nderin për sigurimin e drumëve për ngroje, do të furnizohen gjitha familjet e ndëshmorve dhe 150 familjet invalid vashtën si që ka qenë edhe vitet e arshme. Nga kjo do të shtohen jo sa ishte në kaluarën 50, por 100-150 familje skamnore dhe këto shoqatat që po merren me për personat me aftësi të kufizuara dhe të llojit tjetër. Domethënë kemi vendosur dhe kemi gjetë fondin nga të hyrat e secilës drejtorisë.
Drejtori Kabashi thot me tesë shpërndarja druve për këto kategori, po mundsohet edhe falangazhimit të kryetarit të Prizrenit, Mytahir Haskuka, i cili ka kërkuar që mjetet e nevojshme për realizimin e këtij projekti të merren edhe nga të hyrat e drejtorive të tjera. Ai thot se tenderi për këtë projekt do të hapet së shpejti, që familjet dhe institucionet përfituese të furnizohen me lënë djegëse parastinës së dimrit. Definitivisht me kryetarin i mirë në përfundim dhe kryetari na ka dhënë pëlqimin dhe i ka lutë që të thejmë drejtorit tjera që të ndihmojnë me qenje sociale dhe të sigurohet ai fondi i nevojshëm sa do të kushtoj kontrata, që për arshifet jetë 36 mijëra. A, pritet shpejt të kërëjit, po, sa... pas që kemi jurë veç nga ditë e djeshme të është, temperaturë? Kemi, për... Ne kemi fillu fazën të ndërusët, të arzyra prokurimit do të shpollë këto ditë shumë shpejt, edhe në kanë premtu që i kanë ato format ligjore me ko pak matë shpet, jo në atë kuptimin me është forma shpetume, se nuk e di cilë është aja form, por në atë form do të procedohet dhe shpresoj që para dimnit gjithësësi do të fitojnë familjet. Ndryshe antarët e shoqatave të ndryshme, të cilat kohëve të fundit vazhdimisht janë furnizuar me drun nga komuna, kishin shprehur shqetësimin e tyre pasi këtë vit shumë nga ato nuk do të merrnin këtë mbështetje nga komuna. Para një jave, drejtori Fejs Kabashi kishte thënë se ai ishte shtrënguar që të ndihmoj shumë pak familje, për arsye se nuk ishte parapar një projekt i tillë në buxhetin e miratuar për këtë vit, por vetëm nga kategoria mallrave dhe shërbimeve mund të ndihmoheshin një numër i kufizuar i familjeve të këtyre kategorive dhe institucioneve të ndryshme. Të martën në salën e kuvendit të Prizrenit është mbajtur debat publik, organizuar nga Drejtoria për Mirëqenje Sociale, ku është debatuar refartimit të planit 3-vjeçar të banimit social në këtë komunë. Debati organizuar nga Drejtoria e Mirëqenjes Sociale përveç zyrtarëve të institucioneve të ndryshme, kishte mbledhur edhe një numër të madh të qytetarëve të interesuar për këtë çështje, e cila kishte të bënte me sqarimin e bazës ligjore në bazë të së cilës pritet të bëhet plani 3-vjeçar i banimit social. Të pranishmëve ju janë dhënë informacione të nevojshme rreth realizimit të këtij projekti, i cili i ka munguar komunës së Prizrenit, teksoi pas debatit drejtori i këtij dikasteri Fejs Kabashi. Debati sotit e kishte edhe këtë qëllim, do më thonë prezentimin e bazës ligjore, se mbi cilin bazë do të ndërtohet një plan i banimit 3-vjeçar në komunën tonë. Nga sot, do më thonë, komisioni dhe organizata fillojnë punën intenzivisht me përpilu dokumentet bazike mbi të cilat do të ndërtohet plani, dhe kur komisioni i kryen gjitha procedurat, ne do t'i bëjmë edhe dëgjimet e nevojshme publike, do t'ja prezentojmë asamblesë dhe shpresoj që muaj të ardhshëm edhe plani i banimit do t'jetë i gatshëm dhe vitin tjetër, nga viti tjetër, komuna do t'a ketë një plan konkret të banimit social. Qytetarët e pranishëm në këtë debat paraqiten shumë kërkesa për ofrim të mbështetjes institucionale përmes planit të banimit social, ndërsa kishte edhe shqetësime të ngritura se përfituesit e banesave të para 4 viteve nga skema sociale për banim ende nuk janë sistemuar në objekte të cilat ju kishte ndarë atyre para 4 viteve, pasi që sipas tyre kompanitë e kontraktuara për ndërtimin e banesave ende nuk u japin të drejtën për banim, me arsyen e mos përfundimit të punimeve u ankuan qytetarët. Jam në dafë me borët, kam 3 fëmijë të mitur, 2 janë shkollë vajza, nuk ka shku se për qëndjes ekonomike të rëndë, kam shku të drejtori për shëndes pejtëzim, kam atë për aplikim se nuk ka vrendë, aty vjera ku jetoj e ka shqitje shtepi, jetoj me një dhëmë shumë të vogël asë ujë nuk ka, e të shtë me po me ti se isha dhe dhëmë jam përfetu se kësaj balesën, se djali vajza jam, to ngosht madhore, në kuj me jetu me një dhëmë vogël. Nuk e këzojmë të drejtën për të banuar në Albanis. Kemi probleme me përfaqësuesin e kompanisë Drini Kompani, si dhe me komunën. Në momentin që vinë në komunë për të marrë përgjigje, e kam si gjithmonë përgjigje në 1-4 vite që duhet me pritë. Dërsa në momentin që balafaqona me përfaqësuesin e kompanisë Drini Kompani, a i thotë se ne kemi nëshkruar në kontrol me kuvendin komunal të Prizrenit dhe qelësat e banesit duhet i merë një atje. Kisha lu drejtorin Fejs Kabashi që të ma jetë një përgjigje se deri kur kemi me prit për banesat në jeni mahal në rrugën Shodanica.
Lidhur me këtë shqetësim për mos marveshje me kompanitë e kontraktuara ndërtimore, drejtori Kabashi tha se ati janë drejtuar një numër i madh i përfituesve të banesave. Ai premtoi angazhimin maksimal në zgjidhjen e këtyre problemeve. Në një plan të komunës me kompanitë ndërtuese, banesat që janë shpërndarë për familjet kryesisht dëshmorëve në për qytet lagje të ndryshme, sidomos të lagja jeni ma alla po paraqiten shumë shqetësime të cilat i kam edhe në zyrë në drejtori të arkivuara, pun kryesi qytetarve ende nuk ja u ka dhonë banesat për të cilat ata që nga 2014 janë në kontrata. Unë e kam ngrit në bordin e drejtorve, kemi diskutu këtë tem gjërën gjatë, kryetari dhe së bashku dhe drejtoria së shpeti do dalin me një konkluzion të qartë se si t'i qasmi kësoj problematike, sepse vërtetën shqetësu se dhunë si t'isha përfitues vetë si qytetari thjesht në atë lagje, kur e ke banesën e ndamën nga 2014 dhe ende se këzën, dhe punë kryusit thot, jo ende s'ka fillu ndërtimi objektit për banesën të uaj. Zyrtarë të drejtorisë së mirëqenies sociale tha në fund se nga dita e sotme kanë filluar punën komisioni për hartimin e planit trevjeçar të banimit, sipas një marrëveshje të arritur me kompaninë Developing Together. Edicionin e vazhdojmë me një lajm tjetër. Gjykata themelore e Prizrenit ja ka caktuar një muaj para burgim një të pandehuri po nga Prizreni për rrahje në komunikacion. Gjykata themelore e Prizreni, departamenti i përgjithshëm penal, duke vendosur si pas kërkesës së prokurorisë themelore të Prizrenit, ka caktuar masën e paraburgimit në kohë zgjatje prej një muaj ndaj të pandehurit me iniciale V.S.N. nga Prizreni, për shkak të dyshimit të bazuar se ka kryer veprën penale lëndim të rënd trupor në bashkëkryerje nga nenin 189 paragrafi 1 lidhur me nenin 31 të kodit penal të Republikës së Kosovës. Ndryshe me datën 16 korrik 2018 rreth orës 9:50 në rrugën Flamuri në Prizren, i pandehuri i shkakton së bashku me të pandehurin me iniciale YPG, i cili gjendet në arati lëndime të rënda trupore të dëmtuarit me iniciale EPK. I pandehuri VPX duke drejtuar automjetin e markës Golf gjatë lëvizjes së automjetit të markës BMW X6, të cilin e drejtonte i dëmtuari me iniciale EPK, pa arsye fillojnë të fjalosen mes veti ku të pandehurit zbresin nga automjeti. Fillojnë të fjalosen me të dëmtuarin i cili gjithashtu del nga automjeti e më pas se godasin atë me grushta, si dhe me një shufër metalike. Si pasojës e cilës, si dëmtuari poson lëndime të rënda trupore të përshkruara si në raportin mjekësor të qendrës emergjendit të spitalit regional në Prizren. Njofton zyra për informim publikën nga gjykata themelore e Prizrenit. Të nderuar shikues, në vazhdim ju sjellim të tjera ngjarje të ditës së sotme. Presidenti i Republikës së Kosovës Hashim Thaçi bashkë me kryeministrin Ramush Haradinaj dhe zëvendës kryeministrin e parë Behçet Pacolli kanë zhvilluar një takim me sekretarin e përgjithshëm të Organizatës për Bashkëpunim Islamik Yusuf bin Hamad Al Otaimen. Në këtë takim është biseduar për mundësinë e thellimit të bashkëpunimit ndërmjet Kosovës dhe 57 shteteve anëtare të kësaj organizate. Presidenti Thaçi ka kërkuar nga sekretari Al Otaimen mbështetjen e OBI-t në procesin e shtimit të njohjes për Republikën e Kosovës, për procesin antarësimit të Kosovës në Interpol dhe organizata tjera ndërkombëtare. Nga ana tjetër, sekretari i përgjithshëm i Organizatës për Bashkëpunim Islamik Yusuf bin Hamad Al Otaimen ka thënë se kjo organizatë do të vazhdojmë mbështetjen e gjithë mbarshme për Kosovën. Grupi punues për vizat e Këshillit të Bashkimit Evropian të martën dhe të mërkurën do të qëndrojë në Kosovë për të parën nga afër progresin e institucioneve kosovare në sundimin e ligjit dhe të çështjeve tjera që kanë të bëjnë me liberalizimin e vizave. Ministra Dhurata Hoxha thot se janë përgatitur materialet e nevojshme për ta njoftuar këtë grup për procesin e arritur. Grupi punues për vizat, i cili funksionon në kuadër të Këshillit të Bashkimit Evropian, do të qëndrojë në Kosovë për të parë nga afër punën që është bërë nga institucionet kosovare sa i përket reformave, posaçërisht rreth sundimit të ligjit dhe të aspekteve tjera që ndërlidhen me këtë proces.
Me iniciativë të deputetëve të nismës par një vite gjysmë, shtërëzuar qeveria Mustafa, zyrtarët e LDK-s synojnë që ndëpërmjet Gjokerit në të njëjtën të rrezojnë edhe qeverinë Haradinaj, pasi votat e opozitës nuk mjaftojnë për të kaluar mocionin e votë besimit. Por deputetët e partisë së Fatmir Limajt mohojnë të kenë diskutuar për këtë çështje, shkruan sot Gazeta Zëri. Partia ish kryeministrit Isa Mustafa është duke u koordinuar me parti tjera opozitare për rrëzimin e qeverisë Haradinaj nëpërmjet mocionit të votë besimit, pasi siç thonë ata, vendin duhet ta shohin sa më parë në zgjedhjet të parakoshme parlamentare. Të nderuar shikues, në vazhdim dhënat sinoptike për sot e nesër. Gjatë ditës së sotme mbi territorin e vendit tonë ka mbretëruar mot kryesisht me diell dhe vranësira. Në zonën perilindore të vendit, temperaturat minimale kanë qenë 5 gradë Celsius, ndërsa ato maksimale kanë arritur në 14 gradë. Ndërkaq në zonën jugperëndimore, temperaturat minimale kanë qenë 4 gradë Celsius, ndërsa ato më të larta kanë arritur në 13 gradë. Për ditën e nesërme, meteorologët paralajmërojnë mot kryesisht me diell. Në vijim ju ftoj të ndiqni grafikën e temperaturave për sot dhe nesër. Dega e PDK-s reagon rreth për zgjedhjes së drejtorëve në shkollat e Prizrenit. Përkundër paralajmërimeve negative, megjithatë komuna e Prizrenit do të shpërndajë dru për kategori të ndryshme shoqërore. Një muaj para burgim ndaj të pandehurit nga Prizreni për rrahje në komunikacion. Kaq dhe për sonte, të nderuar shikues, faleminderit që na ndoqët, natën e mirë.